Rreth 40.000 vizitorë ishin në Parkun Kombëtar të Divjakës në një muaj. Zyrtarisht kjo shifër konsiderohet më e larta që është regjistruar ndonjëherë. Edhe sot në këtë park gjen shumë vizitorë, disa e kanë për herë të parë. Dhe shumë përshtypje të bukura. Një natyrë shumë e virgjër dhe kështu duhet të mbetet. Më thë mos të ndër hyje. Në ditë pushime dhe festash, nxënës shkolle nga Divjaka vijnë dhe u shërbejnë si guid vizitorëve. I shpjegojmë turistëve rreth lagunës, kjo është një hartë e Divjakës e paraqitur në 3D, ku turistët zbulojnë më shumë për pyllin, për lagunën, për detin, për gjitha bukuritë e Divjakës. Na kanë zgjedhur që nga shkolla dhe vim shoqërojmë turistët e huaj. Kordoni litoral i lagunës së re të Divjakës. Nga kulla panoramike tek shëtitjet në park në këmbë me biçikletë apo me varg, laguna e Karavastas ka gjithnjë sekrete për të zbuluar edhe për ata që nuk vinë për herë të parë. Unë jam vëndalie lushnjare, jam jetoj në Tiranë, kemi ardhë për pushime, dije, bëjmë një weekend shumë të bukur. Ne mua më ka pëlqyer shumë, e krahasoj me atë Divjakën e parë. Xhiro me varg, domethënë ka tërhequr njerëzit më shumë. Dhe ka goxha ndryshim. Ardian Koçi, drejtuesi i administratës së zonave të mbrojtura në Divjak, thotë se vizitorët kërkojnë më shumë të shohin flamingot dhe pelikanin kaçurel. Rreth 4000 janë të huaj. Ndërkohë janë aktivizuar edhe guida të lokale. Nuk bëhet në mënyrë vullnetare, janë trajnuar nga ne. Banorët e zonës po kërkojnë të certifikohen për të ofruar shërbime udhërrëfyese dhe shpjeguese në lagunë.